Një tjetër tentative dështuar nga mjekja personale e Zodit Navalni dhe një ekip specialistësh që u përpoqen të vizitojnë aktivistin në Burg pas njoftimeve sa i është në gjendje kritike shëndetësore. Erdhëm pasi në që... thanë se kreu i këti objekti për e vizitor në orën 14. Nuk e kuptoj përse nuk në lejojnë të futemi. I kanë lënë pacientët në gjendje të rëndë, po silen me munges respektin ndaj nesh, por mbi të gjitha ndaj pacientve që kanë kërkuar ekipe mjekësore disa herë. Mbar Bota ka kërkuar të dërgohen mjek për të vizituar Navalnin. Kjo është absurde. <tohen> <tohen> Aleksej Navalni tashmë në javën e tretë të grevës o uris që e filloj gjatë burgimit, u dërgua në pavionin spitalor, pasi mjeku i burgut thasë e mund tjetë në prak të vdekjes, tha avokati i ti të hënën. Zoti Navalni filloi të vuante dënimin muajin e kaluar në një koloni penale famkeqe për trajtimin e rënd të burgosurve. Ai është ankuar për mungesë gjumi pasi rojet e burgut e shqetësojnë shpesh gjatë natës, si dhe ka thënë se ka probleme shpine dhe të këmbëve që kur filloi dënimin. Specialistët që kanë këtë fundjavë analizat e tij gjakut, thanë se ai është në rrezik akut nga veshkat dhe zemra. Aktivisti kërkoj që ta vizitonte një mjek i pavarur dhe pas ju refuzua kërkesa, u hold në grevurie më në 31 mars. Mjekët që u përpoqen ta vizitojnë sot u shprejnë të shtangur që përsëri nuk u lejuan të futen në objekt. Nuk shoha as një arsye për të mos në lejuar të vizitojmë Navalnin, edhe nëse kanë regula për vizitorët, vizitat lejohen nga ora 14 dhe në 15. Ne duham të ndimojmë pacientin, ata nuk duham të në dëgjojnë fare. Me pro... Thiesh, duam të thjeshtë duham të flasim me mjekët këtu, të mësojmë si ndjetë na valni, nuk në lejuan as të takojmë me mjekët. Zëdhënësja e shtëpisë së bardë, Gjernë Psaki, për sëriti dje para lajmërim e dhe shteteve të bashkuara, lidhur me trajtimin e aktivistit if Mr. Navalny uh dies well there there will be consequences. Nëse zoti Navalny vdes në burg, qeveria ruse do të ndeshet me pasoja. Ne rezervojmë të drejtën për të përdorur opsionet. Ndërkohë, vazhdojmë të bëjmë presion për lirimin e tij dhe kemi theksuar se ai duhet trajtuar në mënyrë humane. Pas njoftimeve për keqësimin e gjendjes së tij shëndetësore, ekipi i Zotit Navalni ka bërë thirrje për greva mbarkombëtare për t'u zhvilluar nesër, në të njëjtën ditë kur presidenti Putin do të, të mbajë fjalimin e tij të përvitshëm mbi gjendjen e vendit. Sipas një faqe e internetit të krijuar për të bashkërenduar protestat, flitet për demonstrata të planifikuara në 77 qytete ruse. Ministria e Brendshme ruse ka bërë thirrje për shmangjen e protestave të paautorizuara, duke përmendur rrezikun e koronavirusit, si dhe mundsinë e individëve që mund të nxisin trazira.